Juroj mirëseardhje në këtë konferencë për media. Ju faleminderit për interesin tuaj dhe për shkak të këtij interesi që keni shfaqur ne vendosëm ta zhvendosim konferencën për shtypin nga brenda zyrave të qendrës së lëvizjes vetëvendosje këtu në Shqipëri në Tiranë, jashtë në trotuar. Me këtë rast i kërkojmë ndjes kalimtarëve, banorëve të lagjes, ciklistëve që ja kemi zënë korsin. Shpresojmë në mirëkuptimin e tyre. Sot jemi këtu në zyrën e lëvizjes vetëvendosje në Tiranë, ku mi pritëm kryeministrin Albin Kurti. Në emër të qendrës së lëvizjes vetëvendosje në Shqipëri, i shpreha urimet për fitoren historike që Albin Kurti dhe lëvizja vetëvendosje kanë marrë në Kosovë. Edhe njëherë urimet. Popullin Kosovë në datë gjithë dhe një shembul për të ndjekur. Për kunder manipulimeve dhe trysnis, votoj edhe më fuqishëm. Atë që është ndryshme e atë që do sjellë ndryshime. Si qytetarë aktivist nga Shqipëria, kemi kontribuar e jemi angazhuar vazhdimisht edhe ne për ndryshimin në Kosovë. Dhe tani është momenti që edhe Kosova, edhe Zoti Kurti, në mbështesin në nisjen e ndryshimit në Republikën e Shqipërisë. Në Shqipëri janë tre kandidatë nga zgjedhjet, që mbështeten edhe nga lëvizja vetëvendosje. Ilias Shehu në qarkun e Lezhës, Kreshnik Merxhani në qarkun e Gjirokastrës dhe unë në qarkun e Tiranës. Ne synojmë të jemi zërisë vërtetës në kuvendin e Shqipërisë. Vërteta që tjerët i fshehin dhe i mbulojnë, ne do të nxjerrim në pa për të shtyrë përpara transformime rrënjësore ekonomiko-politike për Shqipërinë. Angazhimi ynë do jetë për drejtësi dhe kundër varfërisë. Sa i përket aktualitetit, shqetësimi ynë kryesor ashtu siç është dhe i gjithë popullit të Shqipërisë lidhet me pandeminë, e cila ka mbritur në nivele shqetësuese. Me përvojën e mjekëve edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, që na për krahin e janë angazhuar me lëvizjen vetëvendosje, pas zyrtarizimit të kandidaturave tona në KQZ, ne synojmë paraqesim edhe pika tona qarta konkrete programore për këtë situatë. Qytetarët dhe populli shqiptar është i lodhur me padrejtësi. Deputetat dhe ministrat e korruptuar tashmë janë të papranueshëm për Shqipërinë në shekullin 21. Tre dekada demokraci dhe ende Shqipëria nuk është futur në rrugën e zhvillimit ekonomik. Kjo për shkak të pandjeshmërisë pushtetarëve, ndaj gjendjes ekonomike të njerëzve dhe kushteve të punës e të drejtave të punëtorëve. Ndërsa politika e shëndetësisë publike qartë as i ka dështuar, përpadet me dinjitetin e pandemisë. Jemi në fund të renditjeve evropiane sa i përket vaksinimit dhe shërbimit shëndetësor lidhur me krizën e shkaktuar nga kjo pandemi. Por ne do të angazhohemi që këto tema të jenë qendër të diskutimeve parlamentare dhe do të ngrejmë zërin kundër abuzimeve, keq administrimit, mungesës së profesionalizmit me të cilën kanë vepruar qeveritë e mëhershme. Me këtë rast dëshiroj të bëj një thirrje të gjithë qytetarëve që kemi takuar gjatë kohës sa kemi mbledhur në shkrimet nga jugu dhe fshatrat e jugut të thellë, do thoja, të Shqipërisë deri në fshatrat e thellë të veriut të Shqipërisë, në qendër Tiranës, në Kamës e kështu me radhë, të cilët na kanë dëshmuar se ekziston edhe në Shqipëri fryma dhe entuziazmi për lëvizjen vetëvendosje. Ne i bëjmë thirrje atyre që sot këtë frymë dhe entuziazëm ta shndrojnë në antarësim dhe angazhim që na çon së bashku drejt fitores. Ju faleminderit. Kam kënaqësinë t'ia kaloj fjalën kryeministit Albin Kurti. Të nderuar gazetar, punonjës të medjave, ju faleminderit shumë që jeni përgjigjur pozitivisht kësaj ftesës sonë për këtë konferencë të veçantë për medje. Dhe më lejoni që fillimisht ta falenderoj qendrën e lëvizjes vetëvendosjes në Republikën e Shqipërisë e në veçanti Bojken Abazin për mikpritjen, për urimet dhe për angazhimin e palodhshëm ndër vite.
këtë pranverë mbushën 15 vjet që u njihem me Bojkenin. Por Bojkenin mund them që është një aktivist I pathyeshëm, është një qytetar I pakorruptuar dhe është një njeri I pakorruptueshëm. Shqiptarët kanë nevojë për ndryshime edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Kemi nevojë për kuvendet të tjera të Republikës, të cilët janë përplot me përfaqësues të popullit që janë të përgjegjshëm e të përkushtuar që e kuptojnë politikën në regjistrin e shërbimit publik e jo të pasurimit privat. Bojken Abazi është I tillë dhe unë ju garantoj për këtë, për shkak se e njoh mirë, e njoh shumë mirë, e njoh edhe më mirë se familja e tij. Sfidat në për të cilët ne kemi kaluar me Bojkenin në për Kosovë, në organizime, aktivitete, situata shumë të vështira e të rënda, e kanë kalitur që ta përfaqësoj qytetarin këtu në kuvendin e Republikës se pak kush më parë në Shqiprin e cila ende nuk po e përmbyll tranzicionin. Ajo që farë kemi nevoj edhe në Kosovë edhe në Shqipri, është gjithë përfshirja sociale edhe pjesëmarrja qytetare. Me politika sociale realizohet gjithë përfshirja, ndërkaq me qytetari aktive realizohet pjesëmarrja. Ne kemi nevoj që të kemi pra gjithë përfshirje sociale dhe pjesëmarrje qytetare. Këto e bëjnë shoqërinë, e bëjnë popullin dhe e përbëjnë shtetin demokratik e të fuqishëm. Mirëqenia duhet jetë për të gjithë. Mirëqenia për disa është favorizim I disave dhe diskriminim për shumicën. Duhet që shtetit jetë për shumicën dhe një shtet I cili e kupton që është më I madh se qeveria dhe e kupton që Shqipëria është më e madhe se Republika e saj. Në Kosovë do të kemi së shpejti qeverinë e re dhe lëvizjeve të vendosja atje është më e fuqishme se kur më parë. Nëse drejnë vitin 2020 kishim rritje me progresion aritmetik që nga vitit 2020 e tash në vitin 2021 kemi rritje me progresion geometrik. Kjo po ngjon edhe këtu në Shqipëri, ku po shumë fishohet organizata për nga numri I antarëve dhe mbështetësve. Jemi të bindur që kjo do të reflektohet edhe në zgjedhjet e radhës, atëherë kur qytetarët e Republikës duhet të zgjedhin përfaqësuesit e popullit. M'lejoni që t'i falenderoj të gjithë aktivistët e lëvizjes në Republikën e Shqipërisë që na kanë mbështetur, na kanë përkrahur, na kanë ndihmuar, na kanë mbrojtur në momentet më të vështira dhe në vazhdimsi prej se ekzistojmë si lëvizje vetëvendosje. Ndryshimet në Kosovë janë bërë, edhe Shqipëria ka nevojë për ndryshime, sepse shqiptarëve u takon më shumë e shqiptarët meritojnë më mirë. Ju faleminderit shumë. Unë dje isha në Lezhë të Ilaz Shehu, sot këtu në Tiranë të Bojken Abazi, nesër në Gjirokastër të Kreshnik Mergjani, dhe dje rastisi që në Lezhë të jetë edhe për vjetori 577 I beslidhjes Lezhës, me që rast kishim derin të kishim aty përfaqësuesit edhe nga Bujanoci, nga Struga e nga Tuzi, bashkë me mua dhe natyrisht që teksa evokonim kujtimet mbi momentin më të rëndësishëm të konformimit shqiptar dhe ishim tek vendi ku është varrosur heroi ynë kombëtar Skënderbeu dhe ku ndodhet origjina e bashkimit kombëtar si koncept dhe projekt, unë theksova që
kemi nevojë për shlirim, sepse kudo që janë shqiptarët ka shumë shtypje shfrytëzim. Kemi nevojë për bashkim, sepse jemi të ndarë në mënyrë jo demokratike e nga të tjerët. Kemi nevojë për përparim, sepse kemi ngelur prapa. Jemi, si Kosovë e Shqipëri, vendet më të prapambetura në Evropë. Dhe kemi nevojë për zhvillim, sepse kemi deficitet të tmerrshme tregtare. Në Kosovë është edhe më keq se në Shqipëri, por rasti i Shqipërisë nuk është mirë. Vreni çfarë situatë jemi. Shtetet tona i mbajnë bashkëdhëtarët tonë, emigrantët tonë. Ata i dërgojnë remitancat tek familjet dhe farefisi i tyre, e rrisin kërkesën tonë blerëse, fuqinë tonë agregate dhe më tej e financojnë deficitin tregtar. Është domosdoshme të rritet prodhimtaria, të rritet zhvillimi në mënyrë që rinia jonë të ketë punësim. Dhe kur rinia ka punësim, atëherë e zvoglojmë drejt ndërprerjes emigrimin. Estonia dhe Polonia e kanë ndërprerë emigrimin. Në Estoni dhe në Poloni po kthehen njerëzit. Polakët dhe estonezët kthehen në vendlindjet e tyre. Edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë duhet të kthehen shqiptarët, të investojnë, të prodhojnë më shumë. Ne kemi nevojë për komisionet përbashkëta parlamentare e qeveritare në fushën e politikës jashtme, të mbrojtjes së sigurisë, si dhe të burimeve natyrore e të energjisë. Kemi nevojë ta bëjmë bashkë tregun bujqësor, në mënyrë që patatet, specat, kumbullat, dardhat e Kosovës të vinë në Shqipëri, ndërka që portokalli, mandarinat e vaju lirit nga Shqipëria të vinë Kosovë. Ne duhet të integrohemi, afrohemi me njëri tjetrin, mundësit janë, duhet të shfrytëzojmë, por duhet të kemi shtete demokratike në të cilat posti publik shihet si shërbim, e jo si mundësi për sundim. Ndërka që sa i përket çështjes një kompromisi të aluduar me zonjën Osmani dhe zotrin Muratin, nuk ka pasur një takim të tillë. Ne kemi bërë koalicionin parazgjedhor, prandaj zgjedhjet ishin referendum, i cili u fitua sepse populli nuk bën kompromise, po dëshiron ndryshim që do të sjellë në Kosovë daljen nga pandemia COVID-19, daljen nga varfëria, sidomos ekstreme, dhe zbutjen e papunësisë enorme, e cila është edhe strukturore, edhe ciklike. Shqiptarët e paknaqur janë shpresa e Shqipërisë, rrjedhimisht edhe e jona. Ne nuk i dallojmë ata, për shkak se hallet e tyre të veçanta janë pakrahasimisht më të vogla se hallet e përbashkëta. E interesi përgjithshëm, interesi publik, thotë që duhet të trajtohen problemet e përbashkëta shqiptarëve. Ne besojmë që me politikat të dhura publike, me ligje të reja në kuvendin e Republikës, këto edhe mund të adresohen edhe do të zgjidhen. Unë do të kem marrëdhëniet më të mira që ka pasur ndonjë kryeministër me Tiranën zyrtare në Kosovën e pas luftës për base jo vetëm aq. Andaj do të zhvilloj kontakte e takime, do të takoj edhe këtu në Tiranë drejtues shtetëror, po them kam një vizitë treditore në tre qytete për tre kandidatë. Ilaz Shehu, Bojkena Bozi dhe Kreshnik Mergjani. Gjykata speciale në Hagë është gjykat e cila është imponuar prej jashtë
është gjykat një etnike, merret vetëm me luftarët e UÇK-s dhe është instaluar për shkak të votimit të gabueshëm e te të dëmshëm me 3 gusht të vitit 2015 në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Ne dëshirojmë të kemi gjykata normale në Kosovë, jo gjykata speciale jashtë Kosovës, andaj me qeverisjen tonë të re, me procesin e vetingut, me departamentet e gjykatat e reja në fushën e punës, administratës dhe atë komerciale, edhe do të zvoglojmë atë gjysë milioni lëndë që është pluhrosur në sirtarët e Pallatit Drejtësisë, por gjithashtu edhe do të rregullojmë imazhin e Kosovës duke sjellur drejtësi për qytetarët dhe me gjykatat tona normale do t'i trajtojmë të gjitha pretendimet të cilët bëhen ndaj kujdo qoftë, kurdo qoftë. UÇK-ja ka bërë luftë të drejtë, ka bërë luftë të pastër, nëse ka pretendime nga ndonjë ndërkombëtar për individ të UÇK-s, ne do të kemi një sistem të ri, të reformuar, të transformuar madje të drejtësisë që do t'i trajtoj me prioritet dhe me seriozitet të gjitha ato raste. Ne jemi bashkë me luftarët e UÇK-s, ata janë me popullin e Kosovës, prej 20.000 veteranëve të luftës që kishim, 1% tyre, rreth 200 veta janë në politikë, për ata mund të mos jetë përshtypja e mire përgjithshme, mirë po 99% të veteranëve të luftës UÇK-s nuk janë në politikë dhe nuk njihen publikisht. Kanë bërë luftën e sot eventualisht janë klasë mesme, sepse një pjesë e mirë e tyre vazhdojnë të ngelen të varfë. Zoti Kurti, nëse lejo. Unë nuk e këshilloj Bojkena Bazin, Ilaz Shehun e Kreshnik Mergjanin, për kundrazi unë kërkoj këshilla për i tyre si mund të ndihmoj atyre, me qenë se këta e din shumë më mirë se unë, se qka është e nevojshme, por ne dëshirojmë edhe njëherë po theksoj që shteti shqiptar të mos ketë korupcion, të mos ketë krim, të ketë drejtësi, të ketë punësim, të luftojmë varfrin, të ketë gjithë përfshirje sociale, që shtetit mos jetë për dikë nën e dashur e për dikë tjetër njerë ke hidhur, e gjithashtu të ketë edhe qytetari aktive, e shembulli i vetëvendosjes është shumë i mirë për këtë. Pra se si një qytetar i cili është i mobilizuar, i emancipuar, edhe shtetin e bën më demokratik. Ju takon kandidatëve përkatës që të shpalosin zotimet dhe listën e prioriteteve, por s'kam dyshim që do të jenë zëri i të vërtetës në Kuvendin e Republikës. Bojkena Bazi as nuk shitet, as nuk blihet. Tash e 15 vjet unë jam këtu. Pikrisht, koalicioni parazgjedhor i bën zgjedhjet referendum. Koalicionin parazgjedhor e kemi bërë lëvizja vetëvendosje me listën Vjosa Osmani. Unë se ish kryeministër dhe kryeministër në ardhje, ajo si presidentin e detyrë dhe presidente e ardhshme, kemi fituar në këto zgjedhje, populli e ka dashur këtë gjë, ne i shërbejmë atij, do të jemi aty rrotull 60 deputetëve, me siguri do të kemi deputetin e komunitetit egjiptas Elbert Krasniqin, me siguri do të kemi deputetin e komunitetit boshnjak Emilia Regjepi, do të kemi edhe disa të tjerë, në vitin 61 do të kalojmë numrin 61, nuk do të kemi nevojë për kompromise me eksponentët e regjimit të vjetër, sepse populli e don të rinë.
populli e ka bërë prerjen, nuk e kemi ndërmend t'ja shkelim vullnetin e t'ja devijojmë dëshirën. Mendoni se edhe në Tiranë do ta duan të rënë dhe konkretisht si do e keni marrëdhënie me Tiranën apo do të prisni që të ndryshojë qeveria edhe këtu? Por sa të zgjedhet qeveria e re e jon në kuvendin e Republikës Kosovës në legislaturën e 8, me njëherë do të fillojmë bashkëpunimin me Republikën e Shqipërisë, do të fillojmë bashkëpunimin me Kryeministrin Edi Rama me që ne do të formojmë qeverinë para zgjedhjeve këtu, dhe mund të them që do të trajtojmë me prioritet marrëveshjet e bashkëpunimit Kosovë-Shqipëri. Ju e dini që në këto 7 vite, numri i marrëveshjeve Kosovë-Shqipëri, përfshirë edhe memorandumet e bashkëpunimit, është 3 shifror. Ndërka që numri i zbatimeve të atyre marrëveshjeve është 1 shifror. Andaj është domosdoshme që të kalojmë nga marrëveshjet e shkruara në zbatim real që ndryshojnë jetën e qytetarëve shqiptar në të dy anët e kufirit, se jemi dy shtete po një kombë, për të mirën e përbashkët. Pra bashkëpunimin me cilin do kryeministër, e ministër, e president në Republikën e Shqipërisë do ta kemi të shkëlqyeshëm. Do i preferoj fjalën e fundit. Zëri reporteri Ana Selian nga Gjermania në Jordania. E para, se vendosi qendra dhe vendosi në Shqipëri që të pushtesë kandidat Babaru dhe ju regjistrohet si parti politike dhe të kandidoj në zgjedhje. Dhe duha me cilën nga forcat politike është i më të përafër programin e vendosjes dhe aktiv ju i personalisht aspirata për që një politikan aktiv në Shqipëri të tarë. Dhe një fështë që fundit dhe ju e disponohi pasaportën shqiptare, a do të shumë një drejtë të shvotuar një se Së pari, i përket kandidatëve tonë që të shpjegojnë vendimet që kanë marrur, me qenë se qendra e lëvizë vendosje në Republikën e Shqipërisë e ka autonomin e plot sa i përket qendrimeve, veprimeve dhe vendimeve. Pra këta kanë marrur një vendim të tillë. Unë nuk kam marrë pjesë në të mbledhje. Është e vërtet që kanë diskutuar edhe me sekretarën tonë organizative Vlora Haxhi Mehmeti në Kosovë, kanë diskutuar me eksponentë të shquar të lëvizë vendosje, por në mbledhja ku diskutohet dhe merret vendimi është veç se në Tiranë. E para, e dyta, mund të them që ne mbështesim kandidatët e pavarur, sepse ka nevoj prej një fushe të qytetarit të pavarur, të dikuj i cili nuk është ndikuar dhe nuk është kushtëzuar, t'i jepet mundësia qytetarit të Republikës në Shqipëri për të zgjedhur përfaqësues të ri. Andaj, ne nuk jemi të preokupuar me aleanca e partneritete në këtë fazë. Qarku i Tiranës duhet votoj Bojkena Bazë, qarku i Lezhës duhet votoj Ilas Shehën, e qarku i Gjirokastrës duhet votoj Kreshnik Mergjanin, e unë do të vitë votoj me 25 prej. Më ndërë shumë, e miru papëshim për tjera. Miru papëshim.